po e, e rritë edhe ma shumë euroskepticizmi në Kosovë? Tash, një organizat politike si BEA do të ishte uh, do të ishte fështirë të supozoat që egziston një aspekt që është totalisht teknik. teknikë, më thonë, në mm -hmm. nuk po flasim për bufet e bëhesë, më thonë, kompani që ju <gjubi> jepi në atyre i ushqimës e jo. Uh, po flasim për një proces i cili me gjitha të karënësi për Kosovën, edhe uh, po ashtu uh, edhe në bëhe, uh, më thënë, uh, ka një influencë në atë se, se si perceptuot bëheja në Kosovë dhe edhe në rajonë. Uh, tash, me gjitha të më ti të ja, theksoj disa gjëna. E para, kjo qështja uh, edhe e vizave, liberalizimit vizave, e ka një histori edhe në Kosovë, si kurse edhe në bëhej. Uh, Dëmë thonë, ka plot kritere që kanë qenë lista shumë e gjatë, dhe institucionet tona para plët viteve i kam përmbush ato dhe kam punu bukur shumë dhe për ka duhet t'i falendrojmë ata që kam punu në ato procese e më vonë kanë lindë probleme politike të cilat janë shkaktuar fillimisht nga brenda Kosovës. Si që dini, dhe më thonë, kanë qenë ato obstruksionet që kanë dohë dhe... Rasështë janë shkaktuar nga disa për njerëzve që sot janë President e Kosovës, Krye Minister, Kryetari Podujevës, e tjerë e tjerë? Po, në fakt, njerëzit duhet që ta marrin edhe përgjithsin për aksionit që i bëjnë, për vepa që ka i marrin. Ka marrë pushtet? Dhe, po në regull, pikrisht, përnda edhe njerëzit që votojnë, edhe ata duhet ta, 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 ta shikojnë votën e tyre, edhe ta analizojnë, dhe kjo është rezultatit. Tash, si do që tjetë, si do që tjetë. Uh, më thonë, ka pas këto zhvillime politike. Më pas, zhvillime politike ju e, men, e, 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 e përmendet uh, Fransën me të drejtë, dhe në Fransë ka një skepticizm të jarë zakonëshëm, për shambull tradicionalisht në lidhë me zgjerimi në bëjës, Chort. dhe e dyta, kjo ka të bëjë me ekwilibra që janë, dhe thonë, në Evropë, dhe e dyta, uh, në raport specifikisht me uh, potencialisht azil kërkusit nga Kosova. Tash, kjo është jo e drejt, kjo është jo plotësisht racionale, mund themi, ka plotë arsye që ne, uh, ka plotë argumente që i kemi, e vërteta është që ka dhe plotë problemi që shkaktohen shpeshe nga qytetarë tanë në Evropë, dhe këtë duhet ta themi, se është një rjetë i jo veç uh, qytetarëve nga Kosova, po edhe nga Macedonia, nga Serbia, dhe më thanë që, që shkaktohen probleme, e thejnë ligjën atje, dhe, dhe kjo në e nësjelë dëme. Si do sjof, kjo nuk e justifikon vodimin, me gjitha të, ne duhet të insistojmë që kjo qështje që mos të mos të lidhet me çështjen e dialogut, sepse nëse e lidhim, atëherë për ne është keq. Do të thonë, a kemi hu pa luftë? A është vetë konfirmuar këtu në ditëve që është e lidhur? Uh, tash, uh, me qënë se gjithë gjithë është politike, gjithë gjë është e lidhur, atëherë hmm. formalisht, uh, më thonë, logikisht gjithë gjë është e lidhur, po me gjithë atë juridikisht, aktualisht nuk është, so, <laughs> prandaj, prandaj duhet të insistojmë këtë të dytën, uh, si do qoftë, uh, me gjithë atë duhet të pranëm që ka pas progres në bëhe në lidhje me qështë në liberalizmit vizave, dhe fakti që diskutimet kanë vazhduar tash në instanca, ku pritet në vendimarje, kjo është shumë pozitive. Dhe gjasat janë që me që datët do të ketë levizje edhe në këtë drejtim. Pra, për që fësë s'ka në i befasi, para disa mua ishe kom thonë dhe këtë, që fësë s'ka në i befasi, ndodhi befasia, tash, sigurisht ne duhet të jemi të përgjeshë, se qëfar do veprimi që e marim, ka dhe konsekuenca. Dhe, be... tjetër, të jem, uh...